Gentian Muça nga fshati Molla si Elbasanit na sjell një histori frymëzuese. Karroca me rrota nuk e ka ndaluar atë të shfaq pasionin e tij. Janë pikërisht punimet me ruaza që pavarësisht vështirësive që has, arrin të bëj gjithçka, që nga qendrot e mbajtset e frutave deri tek modifikimi i suvenireve apo shisheve të qelqit. E merresh me punimet e ruazave? 8 vite. Në moshë 25 vjet kam mbyllur në karrocën. Si pasoj dhe munges terbi, fibra, nuk... Këto... Mërëve të shkollë të vjeqare, që është mirë. Pasoj mrapa... Kur kaloj mosha 20, 25 vjeq, u kuptu defekti pasoj. Qëfar punime është bënë konkretisht me ruazën? Punime për llojit ndryshme. Centra, shishe rakije e vesh, mbaqë që karamelesh, qypa me lullë. Nuk kam që, s'kam që të bëjt tjetër, nuk kam që të bëjt e bëjt këto. 33 vjeçari ka vetëm një dëshirë, dhe ajo është që krimet e ti t'i shojnë të gjithë, dhe jo vetëm rrethi i ngushtë familjar, dhe pikërisht emisioni Pa Gjurmë në Report TV e ka realizuar këtë dëshirë, duke sjellë pranë publikut punimet e tij të veçanta. Pasu ndonjë përfitim monetar nga këto punime përveç kënaqësisë shpirtërore? Ja. Por pa kishte po ime. Nuk ka, ime i kam që vetë i punoj dhe kam shumë të shpi. Ime ka rënë punë. Para 2-3 vjetë ka pas shumë. Kanë ardhë dhe italian të shpia, kanë ardhë dhe anglis, po ime ka rënë puna. Ka më dëshirë që s'kam. Më thuaj dëshirën që ke? Më thuaj dëshirën, qa dëshirë ke? Dëshirë e me t'ishes, t'ishes. Jo të unë argëtojë më mirë me ka. Gentiani jeton në karrocën me rrota prej 8 vitesh, e megjithatë, pasioni i tij asnjëherë nuk është ndalur. Ai vijon të shfaqë gjithë kreativitetin në punimet e tij me ruaza.